candidate for the Pulpit Exhibition 2007 and also from the Immigration Museum. Okay, ladies and gentlemen, we've got one more to go here. Dr. Amice Claudine Watts, is she here? She's coming, fantastic. She's from the Victorian Multicultural Commission. So could you please give Dr. Claudine Watts a round of applause too? An Albanian style welcome, so I'm going to really clap her hands, that's good. Yes, eh? Ma ju ga tona ku po kteni. Ju ku po kteni. Po si nuk më thot po ti bisha unë për shpijet. Come on, let me give you a shiftar. Give a round of applause, please. Give the station a shiftar. Here I am on the streets.
Ladies and gentlemen, give these great people a round of applause. Excuse me. Ladies and gentlemen, come on, you can do better than that. Lokal të unifoja që në nderuar me pjesmarin e tyre në këtë mbrëmje gazmore. Duke përfunduar, ju uroj gjithë pjesmarëve tu shëndet të mirë dhe urime të më të mira në familjen e tyre. Përshëndetje, Amel Bundam. Lumgoja, lumgoja. E ja tërsi të shihajte. Se harron më nëjtë. Harron, harron. We'll be right back.
Che emozione!